Ishë olla, thamë, delë, ta sa gjysa që më kanë thonë këta. Gjallë që në fakt në Gjilan, po, ku më shku edhe ajo vajza në kanë gjallë gjënusja, më kanë dëgju me një dasëm të kalume, dhe më thonë, edhe më ka thirë për kanë gjallë gjëtën. Edhe përshkoj, prindi sajna u afru dhe tha, më pa u mu, i besha dhe qysh që to. Tha, ti je këngëtarja, tha, shpo. I shola, tha, më delë, tha, sa gjysa që më kanë thonë këta. Okej. Okay. Edhe më tha një farë dëshbrimi, fillim dasmës. Po shkali dhe thasht, një vet i plot, një vet me shumë ushtrime, një vet ma i mirë, besoj që keme pëlqy. Edhe më shma ka bëgështu, i shola. Sa ku më shmenjen se e shkurt e vogël kjo fëmija që isha e male. E pas taj, pas dos... Në fund dasmës, masi unë baru krejt ullim në për tavolina, po vjen edhe po ma bën që dora, tha, kull mjeku. Thash falim dhe, thash po që ato fjo që mi ke thonë mu, kur kërkoj nga mësja tuj. Se kur s'ko me ti haru, s'pari edhe pas taj... Po sigurisht se të qëtin me undin ciklete dhe nuk... Normal, jo. Kërkesa ma e qudishme, do më thonë që keni pasur dheri më tane. Për? Në dasma në hengje, do më thonë, që kam pas në do një kërkes të veçant dasmort në këtë rast. Po, kërkesa të veçant a janë kur të lypin balada në midis atmosferës, do më thonë që është të shpërthy atmosfera, vinë ta lypin i baladës një kongë patriotike, ku ti i thu kjo knotë në fund e knuna për qef. Mas patriotikës, zakonisht në përdasma, e mledhi rinin, e mledhi ku shdën mu afru, edhe knujmë kongë për shpirti, kongë dvjetra, balada, kështu që i thëmë në fund, ta knoj, edhe është gjatë kej dorsmës, Tamën letër. Tamën se harro, do të dojnë. Mirë, diska prej projekteve të reja shkurt, a ka be pas? Jemi të bo plan me bo balada, kongë të vjetra. Okej. Më thonë, kitë akustike me kunë, po. Kovera. Edhe e kemi njerë sezonën, pas taj filluna me gjirimet e vitit ri, ku kome pas super projekte me super këngëtarë. Super, shumë bukër. Ema, Met, falimderit shumë që ishit pjesë e pak pa thënë natën e mirë. Metin të shushe e lamë si ona është pak, Ema, po në të shtavë është edhe të pitil. Të shme undi edhe... shumë krenare që ka ardhë Metin intervist e para, se Metin nuk shkona për intervista. Falimderit, Met, të më edhe ku shkonë thëtë, mu më sumë pëtë kur gjo. Vicë me Emën krye. Mirë, me Emën gjysmën e bisedës, du me thonë, e zhvillumë së bashku, ty të lamë pak si ona është, po gjithës e si, po pësoj që është i lumëtër. Është i lumëtër. Ema, shumë sukses e ty. Faleminderit shumë edhe një përftesën, shumë të realizofshit gjitha dëshirat. Faleminderit. Dhe të pafshim në shta aty ku ti dëshiron të jesh. Faleminderit gjithashtu edhe për juve. Faleminderit shumë përftesën, ke shumë kënaqësi me kohën e emisionit të ju. Faleminderit shumë. Meti sukses edhe ty. Faleminderit edhe gjithë shikuesve, ne nuk po ndahemi këtu pasi